Në shtëpi kam bërritur një zarf, përmbajtja e të cilit ka një sfidë shumë interesante për banorët. Secili prej tyre ka rrëfyer në dhomën rrëfimit një sekret nga jeta e tyre. Të gjitha sekretet janë listuar në zarfin e bardhë, dhe banorët kanë detyrën që të gjejnë banorin që ato i përkasin. Rregullat janë vetëm dy. Konkurentët penalizohen në rast se tregojnë sekretin e tyre. Dhe gjithashtu, nuk mund të ketë më shumë se një sekret për secilin banor. Kam pahtër një përsing në një vend sekret, dhe kam pahtër fatin të shohim vetëm disa njerëz. Kur kam qenë 20 vjeç, i kam qenë flokët zero, dhe i kam dhëruar për një kauz. Një dit, kam pa në ndër gjyshin, i cili nuk jetar ma, dhe më tha, se duhet të ndihmoj fëmijët në nevojë dhe të bëhem misionare. Ishin disa nga sekretet e shumëta që u rrëfyen banorët e Big Brother VIP Albania.